Mendon se ajo shpëton vetëm se rri me mua? Pyetje. Nuk e mendoj unë, e mendon ajo. Po të pyes ty moj. Ajo mendon që ti. Unë po të pyes ty, jo, ti si nuk e mendoj. Iku. Kur të pyes ty, të pyes ty, kur pyet ata e pyet. Ajo di pse rri në shtëpi. Të dëgjova që e pyeta. A di pse rri në shtëpi? Po. Sepse ka shumë të tjerë përpara saj që duhet të ikin. Kaq. Po pse kanë ikë ca tjerë që s'do të ikshin dhe ajo është brenda? Kush ka ikë që s'do të ikin? Armiri. Armiri? Po. Çka ka bërë Armiri? Sabi. Sabi çka ka bërë? Po pse kjo çka ka bërë? Kjo ka ulërit. Po. Ka bërë exactly, exactly. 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 Ajo nuk e bën duke I don't care. Ajo nuk e bën. I don't care. Nuk e bën duke That's it. Patjetër. Kam një pyetje. Po. Ajo exactly dhe bërtimet nuk e bën duke qenë me mua. Asaj nuk ja ka përmend asnjë që ti rri mbrapa këtit, vetëm ju. Kush ju? Ti dhe Lora. Po a di pse? Se ajo nuk rri vetëm mbrapa teje. Ajo sa rri me ty, rri me mua, që han kokat, sa rri me mua rri me Loren, sa rri me Loren rri me... Unë, problemi unë me atë nuk e kam pse rri me ty. S'më intereson fare, nuk ne nga mëngjesi në darkë. Ti mos ti Por problemi i saj si lojtare është që nuk është vendos akoma, nuk di akoma çfarë do dhe me kë do. Edhe ajo vetë... Pra ajo nuk do me mua, thjesht. Bravo. Ajo vetëm thjesht rri se merr një vëmendje. Apo Ajo jo? vetë, ajo vetë, po të po të pyes rrim vete, ajo nuk ka asgjë këtu brenda. Asgjë, asnjë situatë, asnjë konflikt, as as asnjë gjë. Dhe ajo çfarë bën? Fut hundët e konfliktit Kesit, pastaj shkon dhe i thotë Kesit mos u mërzit ti se e di unë. Fut hundët e problemi Selinit, e shan ti rrin me Mirin nga mëngjesi në darkë, çohet nesër në mëngjes rri me Mirin. Fut hundët e problemit tjetrit, Pse, i tjetrit, më ka i shajt tjetrit, mu? i tjetrit, ë? Ka shajt? Pse, ça të ka përgëdhelja? Ka shajt patjetër, 100 herë të ka thënë. Ku, ça ka thënë? Për lojën, s'dash që s'i mbaj mend përmendsh. Kur të kur ta dëgjoj prapë do të thras, do të kap dhe do të thras, dëgjoj çfarë po thotë. Po më po. Shajt, shajt në sensin që të ka ka komentu lojën që bën. Lojën, më ka thënë që ti je i poshtër, ka bërë lojë të pisët. Ka lojë, e shfrytëzon atë për lojë. Ah, pse s'e ka thënë? E ka thënë? Jo, Unë po s'e kam dëgjuar. Ai po mirë, s'e ka thënë. E ka thënë apo jo? Po s'e ka thënë. E po pse s'e Po thotë? pse ka thënë? Pse vjen te unë dhe thotë mos e ndiq ti lojën e atij, se ti nuk ke një lojë tatën, se loja e atij Se nuk do është zë korrekte. vendin tat. Atë kam Super. thënë. Atë kam thënë ditën e parë unë. Prapë ta them. Po atë Ta them lirojmë prapë. vendin. Atë lirojmë. Sa atë e di unë, jo, jo. Thuj ti sot, haj, jo sot, nesër, kur ti iki, o Angelo, kush do ike? Për të fletë sot Po, thuaj hajde fli Po këtu. jo, mos se kupton, është Po jo, filozofia. pa nga ty fillon drama. Po s'vjen ajo të flej. Po s'vjen ajo se... Pra tani, mos na bë kot tani. Ti nuk erdhe me flejt. Desh të thash një gjë, desh e nxorra. Qetëso. Desh për pak. Qetëso. Që do me thënë, ti nuk erdhe me flejt. Ne na vunë të flejmë, është komplet ndryshe. Po pra. Kurse ajo, s'mund të vi, hajde çik të fli ti këtu. Mirë, sha se më jep unë një sfidë, po po s'e solla aty. Ashtu është tjetër gjë, me sfidë. Po, do do ikësh vetë domethënë. Po për sfidën. Jo, jo, unë për vete do iki patjetër. Po pra, po pse Po, s'ikën? isha, ë, pse unë, ose do iki unë te një vend që e di unë, ose do iki unë në një vend që të jem rehat. Vendi që do jem rehat është Angelo, tek aty, për qefin tim. Ço te Angelo të Po iki? pret, po pret Angelo, po jo, te Angelo do shkojë ai, Kush? Eriku. Eriku? Po, Jo. Eriku është në tokë mi. Edhe më intereson, çfarë më intereson mua? Eriku ka krevat, zo Eriku. Ku e Angelo, ka, ku e ka krevatin Eriku? te Selina. Po si të flej me, me gruan e huaj? Pse unë me, me, unë me kë po flej? Ti kishe sfidë. Jo, sfida mbaroi javën e parë. Me kë po flej, unë po flej me burrin e huaj. E martum. Po. Super. Çfarë do bëjmë tash? E tash do bëjmë kështu. Angelo? Mirupafshim, kalofsh mirë, gëzohem që të njoha. Angelo te dera, unë direkt te dhoma e gjumit, live. Ah, këtë këtu këtë plan ke. Gjërat e mia, Këtë plan ke. te krevat, po, patjetër, po, Ah, Fleri po, ku mirë. doj vet. Çfarë çfarë leje ka? Po më ti ke mundësi ti kishe, shko te Stelina. Jo, po Stelina nuk jam rehat. Unë thash nëse do lëviz, do lëviz për një vend të rehatshëm. Ah, ah, Po sikur ta zë Enriku? Se, po Enriku s'është ai më i shkathët se unë, jo, mos ke merak. Ti kishte qenë më i shkathët dhe kishte treguar. Po mi do vinë dope me mua pastaj. Po do vi dope. Te vendi jot. Po te vendi im. Te Queen. Queenin e marr me vete unë. Te vendi jot pra do shtrihet aty. Te vendi im le të vijmë, ç'më ka? Vij me fle me ty. Po. Po më mirë se më statusin Queen e marr unë edhe sikur në divan fle, e marr me vete, nuk e lë aty te krevati. Po do fli te krevati i mbretit. Ha? Ja, ja, i Queenit. Ai krevati, po të më mua Bigu, me daljen tonë nga këtu e shet në ankand atë krevatin. Po pse pse mos ta shesin? Bashkë me podium poshtë. Po pse mos ta shesin? Do ta shesin pra. Po do ta shesin pra se është krevati më i famshëm. Edhe kur ti fiton çmimin e madh, u marr lekët e ankandit.